Gjudisja shqiptare Blerina Seferi, e njohur si Shqiponja e Shqipkovicës, e cila jeton dhe vepron në Hamburg të Gjermanisë, deri në këtë pjesë të vitit ka marrë pjesë në gara të shumta që janë organizuar në Gjermani dhe në vende tjera europiane. Në një deklaratë ekskluzive për televizionin ton, ajo pjesën e parë të këtij viti e cilëson si mjaft të suksesshëm. Po ky vit a kanë vit i rëndësishëm për mua, sepse a kanë vit i fundit kadet që jam kanë, kena pas shumë kupa evropiane, në dy kupat evropiane kam marrë medalje, në Zagreb e kam marrë vendin e dytë dhe në Berlin vendin e tretë. Berlini ka qenë shumë gara e fort, sepse është ndër kupat evropiane më të fort në këtë vit që janë kanë, ka pas shumë pjesë marrë mbi 40 garuesin ka në kategorinë teme dhe kam qenë shumë e lumtur që kam marrë vend. Atëherë kanë betur edhe 5 muaj deri në fund të këtij viti. A planifikoni të merrni pjesë në disa gara tjera që do të mbahen në Gjermani apo në gara ndërkombëtare? Po, garat internacionale kanë qenë në vitin e parë dhe në gjysmë vjetorin e ditë janë garat më shumë ndërkombëtare. Nuk ka shumë gara, por ato që janë të rëndësishme për mua dhe do ushtroj shumë për të marrë një vend mirë atje. Melinda Kelmendi u bë u shpall kampione olimpike në Rio 2016. Cili është mendimi jot për këtë sukses të Melindës? Po, Melinda është një gjudiste shumë e madhe dhe a ka një, si të them, një gjë që na ka bërë krejt shqiptarëve të lumtur dhe une e kam menduar para Rio se ajo do të marrë një vend dhe kam besuar që do të marrë vendin e parë dhe ka kënë një sukses shumë i madh për sportin në Kosovë, në Maqedoni dhe në Shqipëri.